Nëse i hani thonjt, urgjent duhet ta dëgjoni këtë lajm. Shumë njerëz që kafshojnë thonjt të zhvillojnë zakone të tjera të ngjashme të shkaktuar nga stresi, si kafshimi i lapsit, kafshimi i buzëve ose pirja e duhanit. Megjithatë, ekspertët tregojnë se ky zakon mund të fshehë shumë rreziqe dhe pasoja të cilat mund t'ju kushtojnë shumë, citon edhe The Times Magazine Richard. Dhe gjithashtu, për shumë njerëz, kafshimi i thonjve është një manifestim i stresit ose çrregullimeve psikologjike, por kafshimi i thonjve mund të sjellë infeksione. Kur kafshoni një pjesë të madhe të thojit, ju e lini poshtë të ekspozuar ndaj bakterieve që mund të lindin edhe infeksionet në gishtat tuaj. Mund të shkaktojë inflamacione, pasi mund të zbërthejë edhe probleme të ushqimeve që keni konsumuar dhe në kontakt me plagët tuaja mund të krijojë inflamacione, sëmundje, deformim të thojit, lyftha, herpes dhe probleme me dhëmbët. Prandaj ekspertët këshillojnë të mos e bëni këtë gabim, pasi do të ndikojë negativisht.